lavdroj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam një njeri, një burr të cilin nuk e kishte takuar, nuk kishte qenë ky njeri që tjetë afër pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në Mekke, e as në Hijret, e as në Medine, as në luftën e Bedrit, e as të Uhudit, deri në vdekjen e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nuk e pa fare. Mirë po pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e lavdroj atë. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, një njeri i cili jeton në Jemen, quhet Uwais bin Amir, tha e ka një nan, Uwaisi e ka një nan të cilën e respekton shumë. Nëse e takoni, kërkoni prej Uwaisit që të lutet të Allahu, nga se Allahu atia pranon duan. Subhanallah. Uwaisi ishte në Jemen, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në Medinë. Uwaisi dashti që të shkon të takon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Mirë po e kishte nanën e vetme. Nana i tha, o biri im, mos shko. Ta takon pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, po, o biri im, qëndro me mua afër. Uwaisi qëndroi afër me nanën e vet. E humbi shikimin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam për respektin e nanës vet. Subhanallah. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e lavdroi këtë njeri, nuk e takoi fare. Vdiq pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Erdhe Abu Bekri, pritnin kur do të vijë një grup nga Jemeni, ndoshta në mesin e tyre është Uwaisi. Vdiq Abu Bekri dhe nuk erdh Uwaisi. Erdh Omer ibn Khattabi si halife i muslimanëve. Kur vini njerëzit nga Jemeni, Omeri bante pyetje: a është në mesin tuaj Uwais bin Amir? Thonin jo. Deri sa kaloi një kohë dhe vdiq nana e Uwaisit. Atëherë Uwaisi mori rrugën që del nga Jemeni. Nana gjallë, Uwaisi qëndroi me nanën e vet. Erdhë në Medinë Uwaisi, Omer ibn Khattabi, kur i pa grupin nga Jemeni, tha, a është në mesin tuaj Uwais bin Amir? Than, po, është në mesin ton, një njeri i thjesht, një musliman i thjesht, por çfarë arsye bën pyetje, halifja i muslimanve, por një njeri të thjesht? Tha, thirreni atë. A je ti Uwais bin Amir? Tha, po. A je nga Muradi? Tha, po. I fisit Karan apo i vendit Karan? Tha, po. A ke qeni smur me një smundje të lëkurës për cilën Allahu Azza wa Jalla ka shëruar dhe të ka mbet në trupin tan një shenjë sa një dirhem? Tha, po. E ke pas një nan të cilën e ke respektuar shumë? Tha, po. Tha, kërko falje të Allahu për mua, lutë Allahun për mua. Tha, subhanallah, unë do t'a lutë Allahun për ti, ndërsa ti e Omer ibn Khattabi, ti e njeri përgëzuar me xhennet, ti e halifja i muslimanve. Tha, lutë Allahun për mua, nga se kështu na ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nëse dikush e takon Uwaisin, letë kërkom prej ti që të ban dua të Allahu për te. E pastaj Uwaisi vazhdoj rrugën e ti për në Kufe. Tha Omeri, a të dërgoj një shkres të më kam si i Kufes që të ketë parasysh kush është Uwaisi? Tha, jo, dua të jetoj i thjesht në mesin e muslimanve. E lavdroj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për një arsye, për një gjë, për respektin e nanës së ti. Subhanallah, ky është modeli, kjo është rruga të cilën në emson Allahu Azza wa Jall dhe në emson Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Mirë po, kur ne ja kthejm shpinën fjalës Allahut, kur ne ja kthejm shpinën fjalës së Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, kur ne i marrim në përkamb argumentet e Islamit, kur ne i bëjm blokad gjërave edukative të kësaj feje, do t'i shohim pasojat.